gjo vlla, se nuk jam trim, se të fortin ndoshta s'ki ça i bën, vret, pret. Pse i thoni i forti t'rreh s'le me kajt? Po jam dakord me rrugës që të gjana të i zgjidhin vetë, ose Ja, ta unë. ja mor vlla se zgjidhin vetë, se jam kam jam ka bëj muhabet se më ka shajt o Mark, nuk është se jam ka jam ka të fus ty në atë, unë jam ka Arush, po di unë se e kam gjuhën të sha, e kam gjuhën mbrama, kam kuqe mbrama që. E ngjova burrë, shumë mirë, e ngjova si që puna, pa të shon Unë jam ka flas për publikun, ma pa ba mu shurrën krye o Mark, sikur ja kanë ba atij, minimumi që unë mund të kisha ba mu kush surratin TikTok s'ma kish pas ma, s'ma kish pas ma, nuk tham se kisha ba gjë vlla, se të thash unë të fortin, të fortit, o thar, o shok, i forti t'rreh s'le me kajt, kur i ke ba, kur i ke hyn hakt, ama i forti, kur si ke ba gjë nuk kapet me ty kurrë, kurrë. Me rënë shpije kurrë ai i forti nëse ti nuk ja bën me borxh ai nuk ta bën kurrë ama është ky që ju ka kry bytha këtij ja kanë ba shurrën sot kre ore me të ba shurrën krye a di çka kisha ba unë Mark automatikisht sa i, i kish na ra plum vetin krye krap ose ishna hedh në lum, ose a më kupton e vlla, gjallë s'kisha lyp kur ta bën tjetri i shurrën krye, nuk kisha lyp gjallë. Ose edhe me naj gjallë, mushet mena se do me naj se i martu, ki familje, a më kupton qysh me lan vetëm, pa ajo beqare vlla. Ajo beqare, ai s'ka familje, ai është desh me me i ra plum veti, krap. Për sekunda. Për sekunda. Plum veti si bie se dalin dy vete të rrafin pa besisht apo, a kupton, i bie plum vetit po. Po tash në gjanë që ndodhen, ne kemi qenë të ri, kemi ba edhe grinje, rrafje, një tjetër, po dikur, më e menon në Gjermani, kemi qenë ba grupe atje, diskoteka vërdall, banim luja zotën e burrës. O Mark, o Mark, o Mark, kur ta bojnë ai tjetër shurrën krye, nuk kisha lyp as një sekond gjallë, o vlla, duhet me ra plum veti urgjentisht, ore. Mos me e pas plumin duhet me lyp me qira ose me ble me lek. Pse po thu, ta kallzoj një histori unë si ma ka kallzu gjyshi jem. Një mbledhje burrash, tha janë konë mbledh burra diku e i ka pështu, tha një i, bu, një i burri, i ka pështu, tha pordha, e din, tu bo muhabet me burra. Edhe ka ra myt në liqe, imagjino çfarë sedra kanë pas burrat. Vetëm se i ka pështu një porr, ka thonë u korita, Po shku robi e hedh në liqe. Ka myt veten për një pordh. Jo, jo, po kjo tep, jo, jo, kjo tep me kuptu se çfarë sedre dhe burrnie kanë pas burrat në atë kohë. Jo vjen ai tjetri e ta bën shurrën në sut kres, ty të pa tën Shqipëria, Amerika, dreqi i biri, edhe ti ke ftyrë si del para publikut në TikTok. Ke ftyrë, ke surrat. Ke surrat, ke ftyrë, Po ai nuk është mo surrat, ajo është nevojtore. Se si ke ftyrë ti me dal para publik, ç'a ç'a do ju thush njerëzve ti? Ja, ush, mas, unë nuk jam këtu për me, me, shumë me, me thuj publikut, po mos sha e marr burrë. Se unë edhe me qenë për shembull Viktori, me dal me sha se pranoj as ai për ty as unë as ti për ata, a kupton, nuk e Ku di unë o burrë, dhe, nuk, nuk është për mu në, me dal në live me shumë, nuk di që them aty, në keq, a kupton me ngju se gjana. Debati tu fol, je normal, ke i rritum se të ka shako di unë, po a ka një mënyrë me zgjidh të gjana, burrë, nuk e kuptoj, nuk se di, nuk Është tu sha thot me vllanë tam, është e vërtet. A janë të rre? Kush është tu sha me vllanë tam, vlla? Viktori thot. Ku është live? Vllai jot thot me Viktorin, thonë njerëzit. Pas Aleksi live. Po pra, di, diku ka hi me Viktorin. Pa i ka kërku se sot ka qenë shumë i tensionum, se më ka shkrujt edhe mu. Ka thënë ti e ke shok, rri me ta, fol me ta, a kupton? Unë Nëse, thosh, ai nëse ka hi vllai jem me ta ka bë gabim o burr se a, a jo jo thot. Nuk duhet o Mark, ajo është ka i lyp që të gjana, o Mark, se njerëzit nuk janë marrë o burr, e njohin Viktorin o burr. Po çfarë Viktori është ai o burr, sa ti është gjuna me i thënë dhe Viktor, ajo është lupa. Ajo është lup shterp, si nuk qet as tamel. Se me i thonë mëzat ka vlera, se mëzati i hyp lupës, lupa bën viqin. Ai nuk është as mëzat, pa ajo është lupë shterp, që nuk qet tamel. Nuk ka kurrfarë vlere. Ai ka ma vlerë edhe jam, se bëhet mish që e bën fërlig edhe e han. Çfarë vlera ka e ku ka fytyra me dal para publikut. Ai duhet me myll TikTokun, ai është dish me Shkodra thot, mirëmbrëma thot, po aty u sha thot me Viktorin thot. Kush thot? Njani tonë që më shkrujti mu. Po shahet Aleksi dhe për Viktorin, se di sa e vërtet është. A s'ke telefon tjetër ti aty me e pa, ja? Ja, ja, këtu s'kam tjetër, kam të punës, po s'kam TikTok të Arush, nuk, nuk e.